Parlamenti Europian miratoi këtë të mërkur planin për rritje ekonomike në Ballkanin Perëndimor në vlerë prej 6 miliard eurosh në seancën e parafundit të saj para zgjedhjeve të reja në BE në qershor. Kjo është një prej paketave më ambicioze të Bashkimit Europian për të ndihmuar rritjen ekonomike dhe reformat në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor në mënyrë që ato të ecin përpara më shpejt drejt integrimit të plot në blok. Tani, pasi Parlamenti Europian miratoi paketën, ajo duhet të formalizohet edhe nga Këshilli i Bashkimit Europian. Pas kësaj mund të fillojnë pagesat e para për përfituesit. Paketa përmban 6 miliard euro, prej të cilave vendet e Ballkanit Perëndimor do t'i marrin 2 miliard euro në formën e parave cash pa kthim, ndërsa 4 miliard euro në formën e kredive të favorshme. Sipas marrëveshjes mes Parlamentit Europian dhe Këshillit të BE-s, e cila është përfshirë në tekstin e rezolutës së sotme në Parlament, për të përfituar nga kjo ndihmë financiare, vendet e rajonit duhet të përmbushin një varg kriteresh jo dhe aq të lehta. Në mesin e tyre janë kriteret bazike të cilat vlejnë një lloj për të gjitha vendet anëtare. Ato kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, respektimin e parimeve të demokracisë, reformat institucionale dhe ndërmarrjen e hapave të domosdoshëm për të garantuar se mjetet nuk do të keqpërdoren. Për Kosovën dhe Serbinë, parakusht tjetër do të jetë angazhimi konstruktiv në normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre.